një foto që arrita të shkëpus nga presidenti Vučić, por e kam parë qoftë në këtë foto dhe në një foto tjetër, ka qenë shoqëruar me kryeministin hungarez Viktor Orban. Pashtu edhe Orban është një nga ata liderë që i çan kokën, do të shprehen nëse një farë në mënyrë më të thjeshtë bashkimit evropian me politikat e tij disi ekstremiste, por që Viktor Orban është pashtu një mbështetës i presidentit Aleksandar Vučić, ka patur edhe takime në Beograd, por është edhe pashtu edhe një personazh shumë i fortë në qëndrimet e tij dhe që shkakton her pas here probleme me deklarata. Kryeministri i Greqisë Mitsotakis pashtu në këtë takim me kryeministin hungarez Viktor Orban, dhe ata duke diskutuar kokë më kokë me njëri tjetrin. E kuptoj. Mirë, shumë pak një video që të rojë që jo pak vëmendjen. Dje një video e publikuar. Po. Janë takimet të zhvilluara brenda samitit. Që ta saroj me dhe këtë video, janë të mblidhur kryeministri i Italisë Giorgia Meloni, Rishi Sunak, Mark Rutte, kryeministri i Holandës, presidenti Macron, kryeministri Rama, dhe ajo çfarë ka të rëshuar vëmendjen është momenti kur presidenti Macron shfaqet në vjen në tryezë dhe i kthehet kryeministit Edi Rama, unë e njoha atë djalë. Dhe përgjigjja e kryeministres Meloni është shumë serioz, nuk ka shumë serioz këtë herë. Do të thotë qëndrimi i kryeministrit, më sa duket, i pas ka të rëshuar vëmendjen e presidentit Macron, serioziteti, por më sa duket kryeministja Meloni e ka kthyer edhe në batu duke shkaktuar edhe të qeshura në këtë tryezë ku është diskutuar kryesisht për emigracionin. This guy is funny. Ky djalë është humoristik, ka humor, është mënyra se si e prezanton Meloni presidentin francez Macron. Mirë, kalojmë pak edhe tek mbrëmja, sepse takimet të tilla kanë... Edhe kjo ka qenë një nga momente që ka qenë padyshim larg syrit të publikut, dhe ka qenë darka që ka organizuar Granada, Spanja, në nderë të liderve të mbledhur gjatë këtyre dy ditve. Edhe këtu ata kanë arritur të bëjnë një foto familjare gjatë darkës të realizuar mbrëmjen e djeshme, ndërsa në foto të shkëputura unë kam kapur momentet kur mbreti ka mirëpritur të gjithë liderët, disa të shoqëruar nga bashkëshortet e tyre, ndërsa disa të tjerë kanë qenë edhe vetëm. Shoqëria e Rama me bashkëshorten, Jusa Osmani shoqëruar nga bashkëshorti i saj.